Çështja e fondeve të lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës prej Partisë Demokratike në 2017, kur kjo forcë politike drejtohej nga Lulzim Basha, shkthyer sërish në qendër të vëmendjes. Këtë herë, rrjeti britanik i lajmeve BBC ka publikuar një investigim për kompaninë offshore që janë të vendosura në Britaninë e Madhe dhe i japin frymëmarrje Kremlinit sipas artikullit. Firma e përfshir binjata trejt pagoi një lobist amerikan në emër të Lulzim Bashës, kreu të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Lobisti organizoi qasje tek politikanët Republikan dhe një mbledhje fondesh ku zoti Basha ishte në gjendje të merrte një mundësi fotografike me presidentin atëhershëm Donald Trump, i përdorur më vonë në fushatën zgjedhore shqiptare. Më tej shkruan se raportet e vitit kaluar sugjeruan se inteligjenca amerikane besonte se fushata zgjedhore e zotit Basha ishte e mbështetur fshehurazi nga Rusia me $500,000. Detaji më interesant i këtij investigimi është fakti se sipas BBC-s, Lulzim Basha nuk mund të jetë raporter në Këshillin e Europës për rezolutat që kanë lidhje me rindërtimin e Ukrainës pas pushtimit nga Rusia, pasi sipas tyre ka konflikt të pastër interesi. Në investigim shkruhet se në muajin shtator, Basha mori detyrën e reporterit për rindërtimet e Ukrainës, duke deklaruar se nuk ishte konflikt interesi, por BBC shprehet se e ka kontaktuar në lidhje me këtë çështje, por Lulzim Basha nuk është përgjigjur. Konflikti interesit në këtë rast është i përcaktuar qartë në rregulloren e Këshillit të Europës. Më tej, sipas investigimit të BBC-s, gjithçka komplikohet kur flitet për kompaninë. Pronësia e binjatës është e fshehur dhe pas analizimit të mirë të dokumenteve, del që ajo të jetë lidhur me një kompani të quajtur Alfa, kompani kjo me të cilën ka bashkëpunuar dhe kreu i Wagner, Prigozhin, dhe që kjo të jetë lidhur me Putinin. Partia Demokratike e Bashës me një email të dërguar BBC-s thotë se kjo histori është stisur nga Edi Rama përmes ish zyrtarit të lartë të FBI-s.